Ai ke pa që janë hapë këshu, ca faqe, ka ca palidhje, ka ndalë ca foto, ca gjëra. Po, i kam pa. Ta shia, do flasë është ti apo të flasë unë? Jo, flitire. Qa të bëj? Ta shi, isha të lujt me dënime me qikitën. Edhe, së më majti dënimi kjo? Po presioni kësaj vë ke, po jo mërë qa presioni e burë, ja vë këtë flasi vetë, ajo të është për presion, ja vë këtë flasi vetë, nuk ka të bëj fare presion. I vej sy të tjerë si jeni kara, ju s'besoni. Gjota që të tërgoj të mamë si është më abeti ime dhe qikitës. Unë isha të lujt me dënime, ju e keni pa gjithë që unë i majtë dënimet, i respektoj dënimet, i bëj gjithë dhe dënimet, kushdo që tjetë, kushdo që unë tjeme, këto që unë të lujt majtë dënimet. Edhe mu, kur s'mi ma njëri dënimet, unë ja i shiro, pëse mikën, edhe me vlajnë tim të lasit e mokar, majtë dënimet e rotkari. Edhe kështu që mu miku pedla me qikitën, të shi si pil seme që jamu si krye strateg, si më pili pili seme që keni njofë në herë, hyra aty, mora fotën në qikitës, se bëra kopi, paf, si pil seme, ke parasysh story, qofse se dini u budalej që keni iPhone, futën një telefon. Futën një telefon të iPhone, majnë një ekranin shtypju dhe merë vetën fotën. E mora fotën e qikitës si pil seme që jamë e vura në ashensor. Rak me lali këtu dorë për dorë. Kisha dal me shejikun, unë hoqë shejikun vura qikitën. Që të dini ju, sa për qikitën, këte që shikoni jo këtu, unë se kam taku në herë. Qef, ka me taku, në fakt se shgatë se mirë, po, se kam taku në herë. Ka që do të themë, pasaj qa shikoni ju foto, video, vari kari, ju e keni postu nga i nati me i nati unë. Kush e kanë zjerë ato foto që i ka modifiku, është më klysh i kurbës. Kush e kanë zjerë foto që i ka modifiku. Ato që i ka marrë unë, pasaj unë kam postu nga i nati se mu ma caroj kjo, të më fut aty të live-i. Edhe s'ka faj kjo, burse, e kam fut probleme me shtëpisë, po bëllafe me shtëpisë pse më ka takua, kupton? Edhe mu merr keq, tash i dola të them se kshu kshu është historia, është e vërtetë. Se ti ishte për me i bë dëm, e kisha lënë muhabetin aq, kisha postu foton e çikitës, thoja këtu është filme dhe mbaroi puna. Edhe e bëra atë foton vetë se kjo macaroi që sa mali dënimin. Kështu që çka keni pa ju fotoni nëpër internet, çka keni bërë nuk është kjo, sepse kam taku kurrun. Madje unë s'kam qenë ajër në Kosovë, sa me ditë ju, s'kam qenë ajër në Kosovë. Sa për informacion, po bëj kot si qysh be vëlla po dokesh, bëj kot si Kosovar. Nuk kam qenë ajër në Kosovë. Ama kur ti ke Kosovë, kam për të taku. Kur të takoj të bëj foto me çikitën, do ta tregoj që t'jena live, jo me taku, live. Po e takova, po se takova se qef kam me taku, mos bëj kotën se kur s'du me taku, kupton? Për qef do i kisha taku si shoqe, si kolege pune, se ne jena kolegë, të dy jena në TikTok. Kështu që qikit na bëj halal për Zotin, s'di që të themë shumë, kush? Jo, më më stadi që të folë, për atë pjesën, për atë pjesën bëj halal se për Zotin a shumë ma dha truri me të futë se merë dina që sa majtë dhe nimin edhe që ti postova foton, që postova që ti mora ti modifikove ti hodha ty. Zotin, po erdha, o vla, unë s'doja me folë me fare për të lojtë me live, fare, me ropë shpje fare, s'doja me folë për të temë. Po merdi keq për gocën e ujë, se s'ka taksi ratë kjo me hy probleme me familjen, me njerëz e familjes, të uzën me njerëz e shpis për qa se jam unë karë, nëzirë, loj loj modifikime, shqa nuk shpikun, shpik se dhe ashtanin, a doni të bëja ashtanin me gisht në bëth. Shëfërë, të bëja shë ikun të latës. A do